Më 6 mars të vitit 1926, lindi njëra nga ikonat e teatrit shqiptar Violeta Manushi, e cila ka lënë një bagazh të madh artistik pas vetes. Manushi, e cila ka shkëlqyer në komedi e në dramë, numëron mbi 100 role në teatr dhe 16 në kinema. Ish-punëtorja e tipografisë, vetëm 20 vjeçë, u regjistrua në shkollën e parë dramatike, të hapur pranë teatrit të Shqipërisë, sot Teatri Kombëtar më 1946-ën, u shua me njëherë për vërtetësi, spontanitet e natyrshmëri të rallë, por edhe disiplinë e vullnet të hekurt. Në dramën Oret e Kremlinit 1957, ajo luajti njëherë 3 role, duke shënuar kështu një rekord original ende në fuqi. Më pas, shkëlqeu në rolet protagoniste në komeditë Gratë Gazmore të Windsorit 1956 dhe Morali i Zonjës Dulska 1958. Nga dramaturgjia kombëtare interpretoi me shumë sukses Ulimbin në Karnavalet e Korçës 1964, Zyhran te Ftyra e dytë 1968, Nicën te Generali i Ushtrisë së Vdekur 1971, Olgën te Zonja nga Qyteti 1975 dhe Teton te Pallati 176-1985, duke u transformuar tërsisht në secilën prej tyre. Ka luetur edhe në 16 filma që nga Tana 1958 e deri tek Rrethimi i Vogël 1989 dhe një teledram Generali i Ushtrisë së Vdekur 1976. Për rolin e Tetë Olgës tek Zonja nga Qyteti, fitoi medaljonin e festivalit të filmit më 1977 dhe mbetet një ndër figurat më të dashura të artit shqiptar.